të mos afirmi për mimi, në imi s'mi për mimi, si cili atë mundësin e vete ka bon, Allah i bereqet i Allah është gjithve. Fjallën pjep, kretarit bashkis islami, i cili nga kanë dimu shumë, edhe kini një përshëndetje. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. E falenderojmë Allahun xhaleshanu krijuesin e botrave, salavatet, shëndetjet. Më të sinqerta qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammed alayhis salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, dhe mbi gjithë besimtarët të cilët e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Unë në emër të bashkisë islame të Janosit i përshëndes gjithëve me përshëndetjen e banorëve të xhametit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unë shumë mirë që unë shpejt, mirë po vjen mirë që unë u krija edhe shumë shpejt. Për një kohë kaq të shkurtër keni kontribuar më së pari banorët e fshatit tuaj, Matronozit, edhe këtu, edhe në diasporë dhe këtu, edhe për këtë ka pasë për kraje, po normal që ato shkaj kanë qenë diasporë, kanë qenë ato nazitorët më të mëdhenj, ato iniciatorët për ndërtimin e xhamis, dhe unë i uroj për këtë objekt, dhe të që tuaj e kështu si bukuria e fshatit Matronozit, apo kukullë e fshatit dhe Matronozit, dhe zotin që kjo gjami tjetë gjami e cila do të mbushet me gjemat, sepse gjamia nuk e ka atë bukurin e vetë nëse nuk e ka dhe gjemat. E jo ato jene cilët e zbukurin dhe këtë gjami. Innema i amur mesajin Allah i la akhlaje. Allah në shumë në të kështu, me të vërtet gjami të kushim në tonë. Me këtë ndërruar banorët të Matronozit, ju keni dëshmu se i besoni Allahun Gjeshanu, sepse Zoti në Kur'an në Famgarët ka thënë se me të vërtit ato shka i ndërtojnë gjamit, janë ato besimtarët, që besojnë Allahun Gjeshanu, besojnë ditë në mbranë, falin namazin, i japin zeqatin, dhe nuk i frigohen përvesa Allahun Gjeshanu. Kjo është një ajet kuranor që ka Zoti i ngrit ato shka ndërtojnë gjamia. Pas të i kemi edhe hadithë shumëta që flasin rrërës e gjamis, ku e kemi pramenë dhe më parë, kërë ndisëm burë themelin, ku pejga mirë se lëllahu a.s. Gjdo kuj që kontribon për ndërtimin në gjamie, pejga mirë dhe të Allah dhe të kja ndërtoj një palat për e palatër e gjenetit. Hamdi dhe të sbi i të kojmë vetëm Allahu Gjeleshanehu, Jusit të gjësisë, Salavatin që ofim mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë muslimanët që pasojnë rrugën e tij deri në Hamshin. Të nderuar të pranishëm, kam nderin që në emër të fshatarëve, këtu edhe jashtë tij, si këshilli i institutit organizativ, të ju përshëndes me selam aleikum. Për të mos marrë kohë, ju përshëndes të gjithëve. Duke filluar nga profesorës të komunës, kryetarët e partive, donatorët, si musafirë të nderuar, hoxhallarë të nderuar, kryesia e bashkisë islame, dhe të gjithë të tjerët. Sonte është një ditë urimi e gëzimi për të gjithë ne. Edhe pse akoma e pa përfunduar, ka ende për të punuar në të dhe rastaj. Por dëshira e flakë që objekti, xhamia të filloj të hi në funksion më në natën e katërt, bëri dhe në mbledhe Allahu i madhrueshëm që në mënyrë solemne dhe bashkëkësht për ata përrojnë gjamin e re këtu në Matros. Kjo gjami parafërsisht është ngritur ndërtuar në themelet të të vjetrës e cilat të tënte 14-17 vjeqe, me 1971, si me zgjit dhe pa minare. Tani më në veçanti urojmë edhe minaren simbol islam. Në këtë vetim, shfizoj rastin që sonte dhe tani në këtë natën e katërt, natën më e madhe e vitit, të cilën lutja e sinqertë pranohet tek Allahu Gjeleshanuhu, ta lutë Zotin gjithë përshtatshëm
Po të gjithë ata që në mënyrë kanë kontribuar në ngritjen e këtij objekti madhështor xhamie. Sidomos edhe të martërosit që janë në diasporë, edhe pse nuk banojnë më këtu, ndoshta disa prej tyre për fat të keq konsiderohen inekzistent. Megjithatë, ata e kanë bërë të vetvetën. Në këtë tabor, rradhisim edhe donatorët të tjerë të diasporës të xhamisë të tyre. Të njëjtin lutje e bëjmë edhe për donatorët e këtushëm të Luginës e Gjetiu e që nuk janë të pakt. Pra, për të gjithë këta, edhe njëherë lutim të madhë në Zot që ti falë, që ti falë, ti bekoj dhe shpërblej me të mirat të për kërëshme të ti. Amen. Me qenë se unë akoma nuk i kam parë faturat financiare, do e jafë fjallën atyre që janë marë me to dhe sikurisht që kanë një orimi në detaje edhe me donatorët, që mund të përmenden këtu lafti shgjot të gjithë. Sigurisht që do të jepet fjallë edhe autoriteteve, e pse jo edhe do një donatorit. Ne vjen mirë që shohë të gjithë autoritetet dhe ashtë do të jemi gjithë bashkë. Dëshira e ka moshme dhe shpresa ime më në fund u realizua dhe po finalizohet më shkëses. Ju faleminderit, Zoti ju bekoj të gjithë. Amen. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن
الصلاه.